السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقرآن فممال الله جل وعلا نمسان se pavarësisht puna jon u shpërblyje para njerëzve ose jo, pavarësisht ne marrim meritat për punën që kemi bërë, për sakrificën që kemi bërë ose jo, tek Allahu xhallahu ala asgjë nuk humbet. Madje në Kur'anin famëmall Allahu te bareke ve taala për të na nxitur që të punojmë pavarësisht kësaj, na sjell edhe shumë shembuj, shumë heroizma të atyre që kanë lënë gjurmë, kanë bërë punë të atila që i kanë përjetësuar heroizmat e tyre në Kur'anin famëmall, Kur'anin që lexohet deri në ditën e kiametit, përkundër asaj që ne nuk i dim emrat e tyre. Për shembull, në Kur'anin famëmall, në kapitullin Yasin, Allahu xhallahu ala thot: "Wa ja'a min aqsa al-madinati rajulun yas'a" Kale ja kaumi të bi ul mursalin. Nga skaj i qytetit, erdhin një njeri dhe tha: o popullë im, pasani pejgamberët, i të bi u me la jes e lukum e gjërën, vë hum muhtedun. Pasajnë ata që për punën e tyre nuk kërkojnë shpërblim dhe cilët janë të urzuar. Pra një njeri që ne nuk e dim se kush ishte, se cila ishte pozita e ti, se cila ishte pasuria e ti, se cila ishte familja e ti, e ndjeu për obligim që të bëj diçka për fenë Allahut xhallahu ala, që ti shërbej popullit të ti, erdhe dhe i ftoj në rrugën e Zotit, erdhe dhe u shpjegoj me pak fjalë se këta njerëz që kanë ardhur për t'u përcjellë fjalën e Zotit nuk janë njerëz mashtrues, nuk janë njerëz që kanë ardhur për të përfituar të mirat materiale tuaja, por kanë ardhur thjesht për t'u përcjellë fjalën e Zotit, për t'u udhëzuar dhe se për këtë punë që bëjnë nuk kërkojnë shpërblim. Pra, përkundër asaj që ne nuk e dim se kush ishte ky njeri, Allahu xhallahu ala veprën e tij, heroizmin e tij, angazhimin e tij e bëri Kur'an që lexohet deri në ditën e llogarisë. Duke marrë shkas këtë ajet kur'anor dhe ajete tjera të ngjashme të cilat trajtohen heroizmat dhe jo emrat, do doja që me këtë mesazh të drejtohem mjekëve dhe mjekeve, infermierve dhe infermierëve, ushtarëve dhe policëve dhe të gjithë atyre të cilët janë në vijën e parë të fronit, të gjithë atyre që janë të angazhuar në një ose form tjetër për ta përballuar sa më lehtë të fatkeqësi që ne ka kapluar, doja që kjo fjalë të shkojë deri tek ata, se mundi i tyre, angazhimi i tyre, meritat e tyre, pavarësisht se a do të njihen nga njerëzit, pavarësisht se nesër pasi të ketë kaluar me lejen e Zotit kjo sprovë, kjo pandemi, pavarësisht se ju a do të merrni mirënjohje apo jo, do të gradoheni apo jo, tek Allahu te bareke ve teala puna juaj është regjistruar dhe shpërblimi juaj nuk ka për të munguar. Pra, çfarë ju dëmton nëse në këtë botë nuk merrni mirënjohje, ndërsa tek Allahu te bareke ve teala e merrni patjetër atë. Andaj do doja që t'ju bëj thirrje që të vazhdoni me këtë sakrificë, me këtë angazhim, me këtë mund që si popull, si shoqëri ta kalojmë sa më lehtë këtë gjendje. Allahun te bareke ve teala e los që duke qenë se ju jeni në vit të parë të frontit, Allahu xhallahu ala t'ju ruaj juve së pari, t'ua ruaj familje tua, t'ua ruaj të dashurit tuaj, nga se Allahu xhallahu ala ka fuqi për çdo gjë. Zoti ju shpërbleft, Zoti ju nderoft, Zoti ju gradoft në të dyja botët. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.